shit e kryeqytetit presin plot guzim dhe entuziazm. Dalin në tribun të sekretarit par të komitetit qendror të partis, shoku të Enver Hoxha dhe udhëheqësve të tjerë të partis dhe të shtetit. Të bukura për partin dhe shukun e Enver, njëriun më të dashur të zemrave tona. Rritjet madhështore të Shqipërisë dëshmojnë për epërsinë e rendit socialist, për drejtsinë e vijës marksiste-leniniste të partisan, për forcën e pamposhtur të ideve të marksizëm-leninizmit. Fort sikur, u shton hapi yt klas punëtore. Hapi yt dhe zëri yt janë hapi dhe zëri revolucionit që marshon. Kështu do të marshojmë kur do erë përpara, në unitet të shelik të rreth partisë dhe shokut e Enver, në rrugën e ndritur të socializmit.